Ju përshëndes përzemërsisht. Rapsodi i juaj i muzikës të mirëfilltë folklorike shqiptare, Nuredin Gashi, Nuredin Drenica, Baca Nur, qysh doni thoni. Natyrisht që njeri çuditet, a din, me këtë popull, që me të vërtetë, a din, s'e kam besu edhe vetë, që mun me ra një shkallë, kaq t'ulët, që mi hongër rrenat, sa herë t'ja gjun dikush kllop, mi hongër. Vallahi, unë s'i ha. Vallahi, në qatë moment, që të bohna me mashtru çifti Binit e çifti Dodove nomin aty që janë e me dale me m'rrejt para syve, unë e qes kanopin. Rrak, ma mirë. Vallahi, gjithmonë kam qenë i drejt edhe kur ka rrejt njeri, i kom thonë, drejt. Shoq, mos rrej. Para syve, se fjala hallall në sy. Mos rrej. Jo, po këni, mos rrej, po rren. Vallahi, edhe me kon kuvenda, në çfarëdo institucioni, edhe me kon kryetari i shtetit me rrejt, i tham në sy, mos rrej. Duhet me i thonë mos rrej. Edhe ato ja përsëris shpesh, mos rrej, mos gënje, qysh dush. Jo, e kini po, Gjatë krejt mandatit tyne s'lon gjo të zezë pa bo vjedhje bam mi bum mi bam ma bum kur të vijnë zgjedhjet sa të sinqert bohen e dalin e flasin amël e rrejnë hijshëm e hijshëm a din nëpër tubime thu ti kësi burra kësi grash nuk ka në dyjat rrena jenë ato rrena Për me ja mush menën me i votu edhe një herë. Unë s'kam nevojë me i besu rrenën. Veç dil e kqyrni situatën. Në popull, dil e kqyrni senet. Gjanat ushqimore, në rrëtë samë që shku, shtrejt. Rrymë, e rrogat s'kanë livrit hiç, e njerëzit Ikun dalin për dit, e asfaltin kqyr katastrofë me gropa, e me vallahi myt është në to. E s'ki nevoj, nuk ka nevoj njeri me i besu çka flet kur e sheh pasqyrën, në bërllog, në tana anët, ajri i papastër. Faqja e zezë. Sikur unë tash me dalë me i thonë, unë e knoj mirë. Unë e knoj mirë, se shumë, unë ko si kom thonë veti që knoj mirë. Se puna të kallzon, ju e vlerësoni a knoj unë mirë, a knoj keq. Badihava dal unë them, unë knoj mirë. Nëse nuk e paraqes kongën, nëse nuk jau argumentoj juve që unë jam këngëtar i mirë edhe që kongët e mia ju i doni. Ju jeni ata që e vlerësoni kongën tem, se jo unë me vlerësu, shpesh kom has në kontakte të disa njerëz që jam takua, di rapsod dhe këngëtare që si e talavazi, valla si unë s'ka. Po çka e të thonë burë, kush, qysh e lëvdon veten jo si unë s'ka. Le të të thotë dikush që ti je i mirë, si për kongë, si për politikë, si për krejt, atëherë ju e vlerësoni ato. Jo individi për shembull. E vallahi jo jeni bo që tash për me nuk po mund njeri, s'po mund ju kupton. Ju po shihni tash sidomos. Ka me pas zgjedhje edhe nacionale edhe lokale. Apet kanë me dalë më i rrejt. Të ri dalin KSHIM PDK në kuadër Partisë Demokratike me ja marrë për shembull një komunë dikush. Po lemër se ty besnin ai për Partinë Demokratike hiç as për njeri gjallë me lëvizje, me këndon bon, veç jo rren për me marrë edhe një mandat e me vjedh edhe 4 vjet. Unë për Kosovë i pash krejt senet. Që besa Ma shpesh jom dalë në Skenderaj, se ma pastër, ma mirë, qytet ma i rregullum. Pasha besën në Drenas, Gërdi, m'vike me hi, nuk mujsha me hi n'ta. S'mun hin bre, kërsh në tanë anët. Tash jo qysh e vlerësoni atë. Ato nuk e di, veç unë personalisht po them që tash jenë shkaporit senet para zgjedhjeve. Si që tash jenë zgjedhjet, kishe po punojmë diçka u mush me zallë, me bërllogë, me ai farë lumi që shqel, o pasha zotin, keshtu një djali vllaut me nejt, pasha Allahin, nuk mujta në shpi mrena me nejt, Një farë si, si, si përrockë që shkojke mbeturina, ma zënë në frymë, thash, ja dola, ika s'moj. O je, është i papastër, i ndotur, uh, i parregullum me ato rrugicë, me ato gropa, me ato për një njeri normal, që unë jam mësu me po mirë, vëlla, unë jam mësu me po në Suedi mirë, se Këta ta shtrojnë, për shembull një rrugë, ata ta shtrojnë për i mes, bojnë hajgar, këta veç ja futin si pet laknuri pak, asfalt edhe dy kere si të kapërcejnë, ai prishet, tjerat kajtë këtyre. Hap një baci sytë, që si hovi, për zgjedhjet nacionale, s'më intereson mose, s'më intereson për vëlla se këta njerëz i kom provu krejt, ta snin për njeri gjallë, ta veç për veti, s'më intereson. Bon shka don, për lokale më intereson për qitë komunën tem, që i takoj kësaj komune, nëse doni ndryshime pozitive edhe me pa mirë, edhe me pa një Drenas, me të vërtet, të bukur, e të ndërtu mirë, hajde me basi numër, votoni Dritan Ajazin. Edhe flasmi masanej tani, prap se qysh ka me qenë në ndryshime pozitive, Drenasi ka nevoj për ndryshime pozitive. Nëse doni me nga mas partive, të mënu që ja, ne, ja, na jem PDK, ja, ne jem, atër votoni. Ka doni jo, veç mos u ankoni masanej me thoja, plasëm pe bërllogi, plasëm pe ploni, plasëm kënire. Kaloni mirë.